Kina dhe Shtetet e Bashkuara kanë nisur një proces komunikimi të fokusuar në sektorin e ekonomisë dhe tregtisë, duke rënë dakord të bashkojnë forcat për të zgjidhur probleme të caktuara. Lajmin e bëri të ditur një zëdhënës i Ministrisë Kineze të Tregtisë, i cili theksoi se komunikimi fillestar mes palëve ka qenë pozitiv. Zëvendës kryeministri kinez Liu He, kryetari i delegacionit kinez në dialogun dypalësh, zhvilloi një bisedë në videokonferencë me përfaqësuesen amerikane Catherine Tai në fund të muajit maj, si dhe me sekretaren amerikane të thesarit, Janet Yellen, më 2 qershor. Dy palët bazuar tek barazia dhe respekti reciprok, shkëmbyen sipas zëdhënësit pikpamje mbi çështjet e lidhura me ekonominë dhe politikat e brendshme. Dy palët rënë dakord se marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara janë shumë të rëndësishme dhe se ka shumë fusha të caktuara ku palët mund të bashkëpunojnë. Dy vendet ngritin gjithashtu çështje për të cilat kanë shprehur më herët shqetësimet e tyre dhe rënë dakord që do punojnë së bashku për të dhënë zgjidhje atyre. Duke shprehur qëndrimin e Pekinit zyrtar, zëdhënësi shtoi se dy palët i konsideruan bisedimet profesionale, të hapura dhe konstruktive.